Puna e arsimit profesional të sigurimit shoqërore e përfshirja sociale janë disa nga prioritetet e Ministrisë së Mirëqenies. Blendi Klosi tha se do të vazhdoj punën e bërë nga ky institucion, duke bashkëpunuar si në një ndeshje basketbolli me të gjithë aktorët social e shoqëror. Flasim për arsimin profesional. A mund ta bëj vetëm një drejtori me 7 veta, nga cilët 3-4 janë të rinj, 3-4 me shumë përvojë, po çfarë rëndësi ka vetëm 7 veta gjithë arsimin profesional? Padyshim që jo. Prandaj në matricë çdo detyrë është një ndërveprim, ndërmjet jo vetëm drejtorisë personel, drejtorisë së arsimit profesional, por dhe institucioneve tjera. Dhe nuk është vetëm detyrë që vjen te grupi punës, por është detyrë që vjen edhe mbështetja sociale, te aktivizimit të rinjve, te fëmijët e rrugës se si mund të shkojnë te arsimi profesional. Përse i përket fushës së mbrojtjes sociale për grupet vulnerabël, Klositas nuk do të ketë më projekte pilot, por do të bëhet i mundur krijimi një database për qëndrueshmëri të ndihmës sociale. Ministria ime më duket shumë e mbushur me këto projekte pilot. Në çdo zyrë, në çdo drejtori, ka nga 3 nga 4 ca pilot të vegjël, ca pilot shumë të vegjël. Do duhet i ulim këto aeroplan të vegjël të ndenj, këto drone, këto helikoptera, dhe të krijojmë një sistem të qëndrueshëm të mbrojtjes sociale. Shumë shpejt ne do përpiqemi të zgjidhim përfundimisht transparencën. Kemi kaq vite që donojmë, kaq vite që përkrahim shtresat nevojë, por akoma nuk kemi një database qendror apo një transparencë plot qendrore për ata cilët marrin ndihmë ekonomike, për ata që marrin sistemin e aftësisë kufizuar, pra ndihmën e aftësisë kufizuar, apo për ata që marrin ndihmë sociale. Ministri i Mirëqenies u shpreh optimist se të gjitha këto do të zgjidhen brenda 2 viteve të ardhshme.